Problemet nuk kanë të ndalur në blokun e banimit Tepe Fushadruve. Firma kontraktuar për kryerjen e punimeve për rikualifikimin urban të zonës ka dëmtuar rrjetin nëntokësor të energjisë, por pastaj familjet e zonës janë pa energji elektrike. Sipas OSHE, edhe pse është kërkuar ndërprerja e punimeve, kjo nuk është marrë parasysh nga firma duke shkaktuar sot këtë dëm të dyfisht. Komplet këta dëmtime, siç është zbuluar i kabli, janë bërë në tan pellgun këtu, është pjesë e kësaj firmë si punën për llogaritë bashkisë Shkodër. Nga ana jonë nuk është se nuk kena marrë masa, kanë kërku të shefi i teknikës joni, të Gjon Bala, kanë kërku një azhonim, a i ka kërku në premjën e mi hershme të punime, gjatë që këta se kanë zbatu, asë se kanë vu një jetë, asë mu marrë me këtë punë, dhe e keqa kësaj punë është se na për çdo ditë, pa hasnë atë pakten 2-3 ditë me probleme për nëpërimet energjisë prej nga dame që shkaktohen prej firmës. OSHE do ndërmarrë masat e nevojshme që kjo situatë të mos përsëritet, thot Dyreku. Ta shohim se çfarë zgjidhje do të për pjesën e kablit që shihni zbuluar me urdhën drejtorit të njësisë Shkodër, i tash do të vinë baza materiale edhe do të vendoset kabli i ri, jo për me shërbyer firmës, por për me zgjidhur problemin se paraqet rrezik serioz për jetën e banorëve këtu. Punimet për rikualifikimin e këtij bloku pallati kanë nisur që me 15 maj të këtij viti dhe me një afat përfundimi 45 ditor, ku përveç shkeljes së afateve banorë siç duken do vazhdojnë të përballen me njësër problematikash. Më herët ata kundërshtuan rrjetin e kanalizimeve të ujërave të Zeza, që sipas tyre është jashtë standardeve, ndërsa sot i duhet të përballen edhe me mungesën e energjisë.